Në anën tjetër, perlat e turizmit shqiptar në Alpet e vendit janë braktisur totalisht nga qeveria, sepse aty Edirama nuk ka interes të bëjë rezorte dhe të pastrojë paratë e pista. Ndërkohë që në Himar investohen qindra milion euro në rezorte supermoderne, në bashkinë e Tropojës, ku ndodhen disa nga mrekullitë tona më të mëdha, më të shkëlqyera, më të ndritshme natyrore, infrastruktura për të aksesuar këto perla është më keq se në mesjet. Gjendja skandaloze e rrugës Laç-Vaujdes për në Koman, që e vuajnë me mira e mira turist vendas dhe të huaj çdo ditë, që duan të shkojnë drejt Tropojës apo drejt Shalës, rruga e tmeshme drejt Dobërdolit, një nga bukuritë më përallore që ka vendi ynë, rruga e lënë rrugëve që të çojnë në tyrben e shenjtë të Shkëlzenit, e cila për fat mirë është hapur me shumë sakrifica, vetëm fal kontributeve të qytetarëve, besimtarëve dhe shoqatës Shkëlzeni dhe dritat e tij që gjerasin t'i falenderoj. Po kështu rruga drejt Surrës së Epërm, një nga perlat e tjera të Alpeve tona, që është në një gjendje skandaloze, rruga drejt Gek Hysenit, që është gjithashtu në një gjendje shumë të mjerushme, e të tjera si këto janë një pengesë dhe një kosto shumë e madhe për zhvillimin e vrullshëm të turizmit në këto parajsa të Alpeve tona dhe të gjithë Ballkanit. Vetëm bakshishi prej 50 milion euro që Edirama, si pas dëshmis së ish-zëvendës kryeministit Arben Ametaj, mori duke bërë shtesën fiktive të kostos së tunelit të Llogaras, do të mjaftonte për të bërë të gjitha rrugët, jo vetëm drejt Tropojës, por që i bëjnë të aksesueshme të gjitha Alpet tona që janë më të bukurat në gjithë Ballkanin. Edirama e ka braktisur qëllimisht Tropojën dhe veriun e Shqipërisë, pikërisht sepse atje nuk shikon mundësi për të ndërtuar rezorte për pastrimin e parave të tij dhe të bandës që drejton. Një lajm tjetër i keq, edhe ky i paralajmëruar, është falimentimi në mas i pushtetit vendor, që në pjesën dërmuese kontrollohet nga Rilindja, që i ka zhndëruar bashkitë e vendit në stret të patronazhizë pas një shërbim efektiv dhe dinjitoz për jetën e qytetarëve. Në vitin 2023, të paktën 10 bashki rezultojnë të falimentuara zyrtarisht për shkak të borxheve të prapambetura më të larta se të ardhurat e tyre. 10 bashkit kanë një raport mjaft të lartë, mbi 100% të stokut detyrimeve të vitit 2023 ndaj të ardhurave që ato krijojnë. Gjithashtu një stok shumë të lartë detyrimeve ka edhe Bashkia e Tiranës në vlerën rreth 788 milion lekë të reja, që përbën 16.6% të totalit të detyrimeve të bashkive, si pasoj e abuzimeve dhe keq menaxhimit skandaloz. Si pas kategorive, peshë më të madhe të stoku detyrimeve zë kategori investime me 27%, të ndjekura nga të tjera 25%, shërbimin 1% dhe vendime gjyqësore 10%. Por pavarësisht vjedheve dhe abuzimeve sistematike të Erion Velijet me taksat të qytetarëve të Tiranës, dhe pavarësisht maleve me prova për korrupsionin e tij, drejtësia nuk reagon. Si rëdhoi, Bashkia e Tiranës jo vetëm nuk i përgjigjet problemeve të qytetarëve, të cilat po rëndohen, por në ndërtimin e Velijet në këto 9 vite thyen rekorde në borxhe ndaj palëve të treta më shumë se çdo bashki tjetër. Pavarësisht se ka një borxh kaq të lartë, Bashkia e Tiranës vijon të paguajë çuditërisht në mënyrën më korrekte inceneratorin që nuk ekziston, sepse qëllimi i vetëm i Erion Velijet dhe Edirames nuk janë shërbimet ndaj qytetarëve, as detyrimet ndaj investitorëve që i kanë përmbushur detyrimet e tyre ndaj bashkisë, por qëllimi vetëm i tyre është grabitja skizofrenike e taksave të qytetarëve
të Tiranës. Falimentimi pushtetit vendor është vetë falimentimi i reformës administrative teritoriale, që bashkë me reformën drejtësi ishin gjoja dy nga sukseset e rilindjes dhe që në fakt janë dy kryedështimet e saj më të mëdha që po i kushtojnë kaq shumë qytetarve përsa i takon mungesës shërbimeve dhe përkeqësimit të tyre dhe njëkohësisht edhe mungesës së drejtësisë. Faleminderit. Zoti Meta, për disa ditësh keni zhvilluar takime, qëndrime larg zhurmës së Tiranës. Është ky një moment reflektimi për sesionin e ri parlamentar dhe politik në vend? Së pari, është një kënaqësi e madhe të jem gjithmonë në Alpet e Shqipërisë, në malet e Shqipërisë, në lumenjtë e Shqipërisë, në perlat që duhet të bëhen edhe më të njohura për të gjithë shqiptarët, që duhet bëhen më të aksesueshme për të gjithë shqiptarët. Mos harrojmë se sa të shëndetshme ato janë. Mos harrojmë se çfarë krenari ato zgjojnë tek çdo shqiptar. Për historinë, po edhe për bukuritë të erralla dhe të pa krahasueshme. Është për të ardhur keq që neve Alpet tona edhe disa nga bukuritë tona më të mëdha na i zbuluan studentët çekë dhe polak. Po për fat mirë, ky tani proces ka nisur vrullshëm dhe ka ndërgjegjësime edhe të komuniteteve atje për t'i dhënë fund braktisjes, për t'u rikthyer, për t'investuar dhe me sakrifica të panumërta sidomos për shkak të ardhurave që kanë siguruar nga emigracioni. Atje janë bërë disa investime që kanë nevojë për një mbështetje shumë herë më të madhe nga qeveria, nga shteti, dhe cila mungon. Sepse ti ikin drita 7 herë, 8 herë tani 24 orë në Valbon, është një gjë skandaloze. Apo në luginën e Shalës, apo në Curaj, apo në shumë e shumë vende të tjera. Ishte kënaqësi për mua të vizitoja të qenë e shenjtë të malit Shkëlzenit, të shikoja se si një shoqat me besimtar, me njërë sakrificës, kishin hapur një rrugë, që duhet ta kishte hapur bashkia, që duhet ta kishte hapur shteti, dhe se si ata e mirëmbanin në atë.